Videot më të mira për jetën dhe shëndetin i gjeni në kanalin ton në YouTube. Bëni subscribe për të mos humbu videot më të reja. Jeni sëmur, ju a tregon gjyra e lëkurës, jasesin. Lëkura kërkon mirëmbajtje nga jashtë dhe brenda, dhe shumë shpejt jep shenjat e mirëmbajtjes apo trajtimit jo të mirë. Shpesh ndryshimi i ngjyrës së saj është dëshmitari kryesor të sëmundjeve të ndryshme. Lëkura normale dhe e shëndetshme është e pastër, e një trajtshme, lehtë e shëndritshme dhe nëse ju vërini ndonjë ndryshim në lëkurën tuaj, atëherë jeni në prag të ndonjë sëmundje. Ja çfarë tregon ngjyra e lëkurës për organizmin. Ngjyra e kuqe. Lëkura e kuqe tregon edhe që kapilaret e gjakut janë të zjeruar, por ekziston mundësia e të sëmurit nga mushkërit dhe organet e frymarrjes. Gjithashtu tregon për konsumimin e yndyrnave dhe ushqimeve të forta, të pasura me sheqer, mëlmesa, stimulues dhe alkohol. Ngjyra e verdhë zbulon që konsumoni më shumë se duhet vezë, mish dhe karrota. Problemet që shfaqen përmes saj janë probleme me mëlçinë dhe veshka. Ngjyra vjollës bëhet ku konsumojmë shumë lëngje, të ëmbla, ilaçe dhe kimikate, duke shkaktuar probleme me zorrën, tretjen dhe hormonet. Ngjyra e bardhë përmban më shumë konsumim të produkteve të mishit, të pasura me yndyrna dhe kripra. Referohet në ngushtimin e enëve të gjakut, sëmundjet e mëlçisë dhe gjendrave limfatike. Ngjyra e kaltër është rezultati kripës së tepërt, sheqerit, alkoolit dhe të gjitha llojeve të tjera të stimuluesve. Më shpesh mund të haset tek alkoolistët. Kjo tregon se ka sëmundje të mëlçisë, organeve të tretjes dhe pankreasit. Ngjyra jeshile drejtohet nga kimikatet dhe ilaçet. Kjo është një ngjyrë që shënon zhvillimin e cistës, tumorit dhe kancerit.